Luhatja theksuar e temperaturave dhe i ftohti kanë rritur numrin e personave që janë drejtuar shtëpisë së shëndetit në Gostivar. Vetëm gjatë janarit, ndihmë kanë kërkuar 2004 persona, kurse për 24 orë, shtëpia e shëndetit në Gostivar vizitohen nga rreth 120 persona. Duke u referuar rasteve të paraqitura, autoritetet e shëndetit publik në Gostivar thonë se fatmirësisht të rralla janë rastet në gjendje gripale. Fatmir Xhepi, kryeshefi i shtëpisë së shëndetit në Gostivar, tregon se cilat janë ndërlikimet më të shpeshta që shfaqin nga i ftohti, si dhe këshillat për t'i mbajtur nën kontroll. Sipas tij, dimri përbën një kërcënim për shëndetin, sidomos të moshuarve, fëmijëve dhe njerëzit me disa sëmundje kronike, të cilët janë më të prekshëm dhe më në rrezik të marrjes së infeksioneve. Në këtë periudhë është periudhë të themi epidemisë, nuk është epidemi, mirëpo ka raste ku dominon virusi i influencës apo virusi i gripit. Për fat të mirë, në komunën në Gosivarit, në shpinë e shëndetit në Gosivar, nuk e në rast të tilë, nuk është identifikuar me analizat laboratorike, me antibiogramet, apo kena rastet e lekta që përfshin rrugët e si përme respiratore. Duke na dhe një tonzilit, tonzilofaringit, një laringit e lekt, ku nuk është izoluar bakteria apo virusi influencës apo virusi gripit. Prandaj, numri i pacientëve të na që vinë është masovikisht i madhësh, se është sezona e virozave, ku më tepër më vinë në formë të ftohjes, pa komplikacione. Në qoftë se ka komplikacione, atëherë na jena ato parë që bim në kontakt me ato pacientë, i bëjmë analizat gjese dhe i qojmë në për vendet ku duhet të shërohen, ku duhet të mjekimi spitalar. Pos vizitave nga vetë pacientit e shtëpia e shëndetit, nga qendra njoftojnë se ata kanë intervenime dhe në teren, ku në ditë ndodh të kenë deri në 8 raste të tilla, dhe si zakonisht, intervenimet në teren ndodhin në raste më të komplikuara dhe për personat e ngujuar në krevat. Teren në brenda ditës kena prejmë 4 në 8 intervenime. Në bëhet fjarë për pacientët që cilat vojnë nga smundjet kronike, në form të astmës, në form të isemit cerebrovaskulare që përfshin trunin, ato janë personat invalidë që janë të ngujuar në krevat. Dhe komplikacionet me smundjet të diabetit. Një serë komplikacione të cilat kërkojnë ndihmë. Përveç ndihmës që merr nga ana e mjekut tam, ndihmën kryesore e merr nga ne. Me terapi ampullare, me terapi tabletare, që se ka nevojë të dërgohet në spital apo klinik, e bëjmë edhe atë. Dërgohet në vendin e caktuar ku duhet të jepet ndihmë profesionale adekuate. Fatmir Xhepi, kryeshefi i shtëpisë së shëndetit në Gostivar, sugjeron që derisa do zgjasin luajtjet e temperaturave, të bëjmë kujdes me ushqimin, të marrim më shumë vitamina, konsumimi i lëngjeve, ajrosje dhe temperatura në vendin e ndëqjes më shkojmë më lart se 22 gradë Celsius.